أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وسلم على أشرف الخلق والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، فلندريم مثلا إذا خن الله جل جلاله صلاة وسلامة شوفشن ببيغامبير صلى الله عليه وسلم فعمل نتيم بشوكتتي ذا جيث مسلمان شباسن وزيم نتيرة ترديت نجيكيمة. اللهم آمين. واجدوين ما بيسا تيدر تا أذوريمة وذا إبادات وذا تسلاتي قاتيك خوجا نغت ليبر ذا ثوت من أنواع العبادة الرغبة إلى الله والرهبة منه والخشوع له. نزيتيا دريت الله فريك بري الله ذا بروليا برا الله سبحانه وتعالى. الرغبة والرهبة خشوع. الرغبة نسبيجي من ديتار عدل مثان نزيتيا دريت الصاية تلا عشت te Allahu prej të mirave. Nxitje drejt asaj e cila është te Allahu prej të mirave. Dhe kjo kthehet me një këngë te shpresa që folëm dersën e kaluar. Wa rahbatu, rahba është ikje prej dënimit që është te Allahu. Ikje prej dënimit që është te Allahu subhanahu wa taala. Dhe kjo kthehet me një këngë prej këndeve te frika. Frikë prej dënimit të Allahu subhanahu wa taala. Wal khushu'u, dhe përulje para Allahut subhanahu wa ta'ala. Këto janë adhurime të cilat i ka cek hoxha në këtë libër, e na e kemi cek disa herë se këto adhurime që i cek hoxha në vazhdim pasi që ka fol për tauhidin rububie edhe tauhidin uluhie, për shtatshmëria e kësaj është se është i vetmi ai Allahu i cili meriton që këto adhurime të bëjna për Allahun subhanahu wa ta'ala. Pse me u friksu prej dënimit Allahut, pse me shpesu atë cila është e mirë te Allahu subhanu ta'ala, për shkak se na e njoftëm Allahun me emrat dhe cilësit e ti subhanu ta'ala. Dhe për këtë shkak, për shashmëri është që vetëm atë talusim, vetëm atë të adhurojmë, vetëm prej ti të friksohemi, vetëm të kajtë shpresojmë, vetëm para ti të përulemi, edhe kështu me radhë prej adhurimeve që i ka cikë Allahu subhanu ta'ala në Kur'an. Dhe tha Allahu në Kur'an, إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين. بكتابة كل نور الله والأدران زكريا عليه السلام أذا بشورت نتي ثوت أتا دو نزيتوني نبون تميرا بريتلسيفة تزكريا عليه السلام أذا بشورت ستي كاتشين أتا نزيتوني نبون تميرا وَيَدْعُونَنَا رَغَبًا وَرَهَبًا dhe na lutnin neve, na lutnin neve me shpresë në përfitimin e të mirëve që janë të na dhe me frikë nga dënimi që është tek na. Kundër të padrejtëve, وَكَانُوا لَنَا خَاشِعِينَ dhe ata ishin të përulur para Allahu subhanahu wa taala. Pra ai që e njeh Allahun subhanahu wa taala, ai që plotson diturinë, ai që plotson diturin për Allah subhanu wa ta'ala, a i nuk shpreson për kërkujna pas Allah subhanu wa ta'ala. A i nuk mbështetet të këdikushet pas Allah subhanu wa ta'ala. E përton imam Ahmedin, a ban një njeri mos me punua, me elon punën, me bindin së njëmi mbështetet të Allah subhanu wa ta'ala. Pra unë kam të vekull, mbështetet në Allahun edhe së punoj hiq. Kam e prit për Allah subhanu wa ta'ala. Imam Ahmedin tha, po, po banë, në qoftë se e realizon të vekullin, në qoftë se e realizon mbështetjen të Allahu subhanu ta'ala. Në pastaj Imam Ahmedi të regoj që shë realizohet mbështetjen të Allahu subhanu ta'ala. E kure definoj mbështetjen të Allahu subhanu ta'ala, realizimin e sajna, bim përfundim që zban me lanë punë, dhe punu. Që ka tha Imam Ahmedi? Tha ban me lanë punë dhe mos me punu, edhe më mbështetjen të Allahu, e realizimi mbështetje tek Allah do me thonë që asë një qast prej qasteve në zemrën e tina
mos të kaloj aty pari, mendimi se filani ka me mpru pare, ka me mdimu, ka me mpru pu. Hiq, hiq, hiq. Mos me, jo me pasu zemrë, as mos ka përthej aty pari, hiq. As mos të afrod nga të zemrës, mendimi që filani ndoshta im tekët, që njëmë shqit në Allah në mbje. Hiq, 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 pi kërkuj mos të pritë, vish pi Allah. A në që se ka dikush që qështu, në të baje, ama s'ka qështu. Në mbështizmit e ka Allah, s'u anë thala. Ama shpresojna, a që mrejna fell, me një derë prej derëve të zemrës, e kina që dikuj në kam jimë tek me në pruneve. Ushqim, haje, pije, vejsh, edhe kështu, edhe kështu, edhe kështu më ratë. E sa ma shumë që njeri ju thellohet në dituri, për Allah subhanu ta'ala, dhe pastaj kjo dituri ka gjurmët e saja, e ka efektin e saj, një dhe tonë përdyqme, atër njeri ju asë nuk pret për dikujna, asë nuk shpreson të këdikush, asë nuk mbështetet të këdikush, asë nuk friksohet për dikujna, asë nuk nëziton drejt dikujna, asë friksohet për tina, asë nuk përullet për atina, po është krenar, se të gjitha këto sende, i dedikon Allahut subhanu ta'ala. Ama kur, kur ka me ndodhë kjo? Atëherë kur në zemrat tona të ngulitet dituria e vërtet për Allahun subhanu ta'ala. Dituria e vërtet për Allahun subhanu ta'ala. Atëherë kur nam vazhdo e shmëri në zemrat tona të jemi të bindur, se Allahu subhanu e ta'ala, ama kjo në vazhdo e shmëri, se na jena të bindur, se mësë me pas këtë bindje nuk jena musliman, na jena të bindur, na e dim këtë ilmë. Mirë po gjurëmet e saja së pëjko sa duhet kjo dituri që kina në zemrat tona. Cila është ajo bindje? Ajo bindje se Allahu në vazhdo e shmëri, asë një qas prej qasteve nuk në lëshon prej kontrolit. Vazhdo e shmëri në kanë kontrol, Allah s.w. Dhe vazhdo e shmëri Allahu në mbikqyrë. Vazhdo e shmëri Allahu shikon të këna. E ku ta kemi këtanë, vazhdo e shmëri të këna, të këvetet tona, atë e të jemi të kujdeshëm në gjuhën tonë, në veshin tonë, ecjen tonë, ndorën tonë, shikimin tonë dhe shumë aratë. Do t'jemi kujdesshëm në këto adhurime që i kanë cekë Allah dhe pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam në për hadithë. Thotë pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam në një hadith, Allahume inni eslem to nefsi i lejkë, o Allah, unë vetën time kanë dorëzu të këti, o vë gjëhtu vë gjhje i lejkë, dhe fityrën time e kanë këthy ka ti, o vë gjëhtu dhëhri i lejkë, dhe shpinën time kanë të lantë në dorën tënde, ka ti, o fa vëttu emri i lejkë, dhe qështjën time komplet e kam lanë, të këti, rëgbëtën vë rëhbëtën i lejkë, me frikë dhe shprejsë të këti. Me frikë dhe shprejsë të këti. Kur ta njofim në kështu Allah, subhanu ta'ala, edhe na duhet në vazhdueshmëri ta kultivojmë këtë diturinë vetët tona. Asë një qasë prej qasë dhe, asë një ditë prej ditë dhe, mos në kalon, pa e kultivu, pa e përsërit këtë diturinë. Pse? Për shkak se lufta shejtanit, karshineve në këto pika, në këtë dituri është e pandarur. Në të gjitha sferat, mirë po në këtë pika është shumë rëndësishme. Në çështjen e besimit është shumë rëndësishme. Se në qoftë se shejtani e arrin që ty e në një qas prej qasve me të futë nga flet, në diturin tanë dhe karshi Allah subhanu ta'ala, a kjo dituri kam i pas pasoja shumë qia një dënë tanët përdiqme, e ka arri qëllimin. E na duhet vazhdueshmëri, ta kultivojmë të vetët tona, ta përsërisim të vetët tona, diturim për Allah subhanu ta'ala, emrat Allah, cilësit Allah subhanu ta'ala, që në gjdo qast prej qastëve të cilat na kalojmë jetën tonë përdiqme, në këna të jemi të lethë me Allah subhanu ta'ala, dhe pas ta këtë qështët tona letësohën në rrugën për të Allah subhanu ta'ala. Thanë vazhdim hoxha, wa min anwa'i l'ibada, Khashjetullah, dhe prej lojeve të adhurimeve është khashje. Kanë thonë djetarë, qëka është dalimi mes khauf edhe khashje? E kanë thekë që dalimi mes khauf edhe khashje, të dyja që janë frikë, të dyja që janë mu friksu. Mirë po, khashje është frikë e cila ndërveti në gërthen dituri. Në më thonë, tutë është pejdi kujna, ama e ditë që ajë është që plëtë fëqyshën me të botë i qka. E për këtë që ka lau, kër i ka lavdru djetarët, me që ka lavdru, ka thonë, innema jakhsha Allah, min ibadihil ulema. Allah të i friksohën për robëve të ti, djetarët. Për e ka pru këtë
خاشه. پس کیو خاشه؟ پس شکل سه دیتارت انجوفین مسمیت الله سبحانه. پس پیغمبره دیتارت انجوفین مسمیت الله سبحانه. پرکش شگاه تا کن مس شوم تی فریق پی الله سبحانه. ده فریق اتیره پی الله تو شهواش دوش من. ده خشودیت یه تا بسیم تارید. As një qas pej qasteve nuk ban që nga zemra jonë të largohet friga prej Allahu subhanahu wa taala. Edhe kur bëjmë mirë, edhe kur bëjmë punë të mira, edhe kur bëjmë namaz, edhe kur udhëm të mirë ndalem nga e keqja, edhe kur bëjmë xhihad fi sabilillah, edhe kur bëjmë shumë punë për Allah, edhe atë me pas frikë prej Allahut, po edhe atë me pas frikë Allahut. Besimtari asnjëherë s'ban me largu frikën prej Allahut nga zemra tina. Tamam, kur bëjmë keq e kuptojmë se duhet me pas frikë prej Allahut. Kur bëjmë keq, do pas frikë prej Allahut se unë na godit Allahu me dërimin e tij. Me punë edhe kur të bëjmë mirë me pas frikë prej Allahut subhanahu teala. Pse? Do pas frikë prej Allahut se Allahu këtë vepër a ka më pranuar se më pranon. Allahu këtë vepër a e pranon apo nuk e pranon? Kjo një fik. Dhe frika tjetër, me pas frikë prej Allahut që Allahu mos na merr këtë begati që na ka dhënë. Apo? Tash na kanë ardhur në xhami dikush me fol, dikush me ndëgju prej fjalët e Allahut dhe pejgamberit sa të fjalët dietarëve. Edhe me pas frikë, po me pas frikë. Se ka mundsi Allahu me ta marr. Ka mundsi me ta marr pjesërisht, ka mundsi me ta marr krejt. Dikujt Allahu këtë begati ja ka marr krejt. Se ka dikush këtë begati, shkon me ligjërata kërkon. Ja ka marr Allahu këtë begati. E ka humb këtë begati. Me pas frikë që mos me ta marr Allahu subhanahu teala. Dikujt ja ka marr pjesërisht. Na herë shkon, na herë nuk shkon. Në herë prezenton, në herë nuk prezenton. Edhe kjo është e marrë me begatis, pjesërisht. Në besimtar me pas frikë në vazhdo shmëri, me pas frikë Allah, Allah mësë ja merë begatin. Në që si ja ka dhonë begatin, me pas frikë Allah a ka mja pranu, asë ka mja pranu. Në me qenë qëllimi jo në vështë, unë e të bëj mirë, unë e të fali namazin, të shkojnë ligjerat, e të bëj këtë punë, nuk hopë, vetëm kjo puna. Na, kjo është hapi parë, hapi dytë, me vëdua që Allah me pranu atë vepër. Dhe po doa që Allah me e pranu atë vepër. Friga prej Allah subhanahu wa ta'ala, Allah thënë Kur'an, fela takhshaw hum wa khshawni. Mos u friksoni për tyre, friksoni prej meje në qoftë se jeni besimtar. Mos u friksoni për tyre, friksoni prej meje në qoftë se jeni besimtar. Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, inni akhshakum wa atqakum lillahi ana. Fa ajt që është më i devotshëm ndaj Allahut dhe më shumë që ka frikë prej Allahut, prej juve jam unë, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Pse? Për shkak se ai ka njohur më së miri Allahun. Ai ka njohur Allahun më mirë pikë krejtë. Ai ka folur me Allahun subhanallahu teala. Në mendimin e Ibn Abbasit e ka pa Allahun subhanallahu teala. E ka pa xhennetin, e ka pa xhehenemin. Dhe lidhi tha shokëve të vet, sikur ju ta dinit atë që e di unë, pak kishim e kesh, ama shumë kishim e qajt. Pse? Pse e ka ditë realitetin e sendeve. Ka qenë në akhirat. Pikës e dunjën e ka shku në akhirat. Gja, Allah e ka qenë në akhirat, me e pa akhirejtër. Allah e ka mundu me pa varin, procedurat e varit, që ka pa nëndër pejgamberi sëmë hadithi i gjatë i pejgamberi sërë Allah sëllam. Kur thot dikush, a o konë dikush atje me në kaldu neve? Po, o konë pejgamberi sëllam. A kon dikush atje me na kallzu neve se çshon xheneti, xhenemi, bota tjetër, dita xhikimit atë. Po kon pejgamberi Islam. Allah ka më pikse dunjë e ka çu botën tjetër. Allahu la kulli shay'in qadir. Allahu është plot fuqishëm për gjithçka. A është e rënë për Allah me bukta? S'u është rënë për Allah, s'u ka lejtë gjithçka për Allah. Nuk e lodh Allahun kur gjon për këto çështje. Nuk e pengon Allahun kur gjon për këto çështje. Ka çënë pas mi ka po këto se, ka po xhenetin, ka po xhenemin. Dhe ka thon sikur ta dinit atë që unë e di. Pak kishim me qesh, shumë kishim me kajt. Edhe s'kishit mu knaq me gratë e juve në përshtretër. S'kishim mu knaq, s'ka mu knaq. Ama s'kur ta dinit. Ama nas dina gjo. Edhe në urdhon pak gratëturia. Ama me kaldu neve, subhanu wa ta'ala. Me pëngona tjetë lufta shetan të shefashdush me ndaj neve në këto pikës në mos. Me në largu neve nga këtë realitete. Kur ta zbehe madhnimin e Allahut, shejtanin nga zemrat tona, pastaj letësh për ta, së cilën çështje tjetër. Në qoftë se zbehet madhnimi i Allahut në zemrat tona, në qoftë se zbehet detyria për Allahut në zemrat tona, në qoftë se mbizotron gafletin në zemrat tona për Allahun subhanahu wa taala, për emrat e tij, cilësitë e tij, çelën e tij, rrugën e tij dhe kështu me radhë, letësh pastaj për shejtanin. Letësh pastaj për shejtanin, mirë po këto që janë, nëse këto janë të freskëta në zemër,
se cila situatë që të vjen njëtë, ti dishka me bo. Se cila situatë që të vjen, ti dishka me bo. Pse? Se e ki të freskë këtë diturin për atë në dorën e të cilët janë këtë qështjet. Dhe letë e ki pastaj. Së është problem. Apo dikujna vjen një situatë për situatave edhe gabon. Mas një avim te këtë, ej, është dash kjo, mu. Ka halur situatën, ka sos punë, tash me pitë një tjetër. Në dhe me kultivu, më vërë është mëni këtë për Allahun, për Allahun subhanu wa ta'ala. O min anua il ibadet, el inabatu ila Allahi subhanu wa ta'ala. Dhe prej adhurimeve është edhe këthimit e Allah subhanu wa ta'ala. Wa anibu ila rabbikum wa slimule. Këthëunit të zotë juaj. Dhe të dorëzojni Allah subhanu wa ta'ala. Pse mi dorëzoj Allahut, po një vëllim prej libi këna fol për Allah subhanu wa ta'ala. Se Allah është ai cili shikon, Allah është ai cili dëgjon, Allah është në dorë të cilët të jashtë pushteti qejve dhe i tokës. Allah është ema të cilët Allah që i kemi cek një vëllim prej libit të parë. Prej libit një vëllim kena folë vetëm për Allah s.w.t. E pse mu këthita Allahu? Përshka se ju e njëfni kush është Allah s.w.t. Se vetëm të aj janë zgjedhje problemeve. Se vetëm të aj është qëtësia. Se vetëm të aj është rahatia. Se vetëm të aj është bereqeti. Vetëm të Allahu s.w.t. Tha Allahu wa anibu ila rabbikum wa aslimule. Këthëni të Zotë juaj edhe dorëzojnë atina. Wa ma të ufiqi illa billah alej të wakkeltu wa ilehi unib. Dhe nuk është suksesi im. Dhe nuk është suksesi im. Diku tjetër pos me Allahun subhanu wa ta'ala. Alej të wakkeltu ta jam bështet wa ilehi unib. Dhe ta jam këthy këta ka thonë Shuaibi alehi salatu wa salam. Tha Allahun Kur'an. وَالَّذِينَ اجْتَنَبُوا الطَّاغُوتَ يَعْبُدُوهَا وَأَنَابُوا إِلَى اللَّهِ لَهُمُ الْبُشْرَى فَبَشِّرْ عِبَادِ. Ata cilët u distancuan nga adhurimi i tagutit dhe u kthyen te Zoti i tyre, këtyre u takon përgëzimi, përgëzoj besimtarët që besuan në Allahun subhanahu wa taala. ومن انواع العباده الخضوع لله. Dhe prej adhurimeve është al-khudu, për ulja në nështrimi dhe asoj që urdhën Allahu subhanu wa ta'ala. Për ullja dhe në nështrimi dhe asoj që urdhën Allahu subhanu wa ta'ala. Tha Allahu në Kur'an dhe qështja e khuduit e për ulljës thejet të khëshje të e që falëm maherët. El isti'adhet u billah, kërkimi mbrojtës për Allahu subhanu wa ta'ala. Me qenë se Allahu është aji në dorë të cilët është pushteti shkat, shtatë kaqeve dhe i tokës, vetëm aji meriton që prej tirë kërkoj mbrojtje. Dhe vetëm ai a jep mbrojtjen absolute. Allahu subhanahu wa ta'ala. Dhe tha Allahu në Kur'an, kul a'udhu bi rabbin nas. Thuaj, kërkoj mbrojtje prej Zotit të njerëzve. Kërkoj mbrojtje prej Zotit të njerëzve. Kul rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin. Dhe thuaj, o Allah, o Zoti jam, të këti kërkoj mbrojtje prej cytjeve të shejtanit. Të këti kërkoj mbrojtje prej cytjeve të shejtanit. A ka dikush që mund me mbrojt nga diçka, pos Allahu subhanahu wa taala? S'ka mundsi. Është Allahu subhanahu wa taala që të mbron. Mirë po, pika kryesore është na me njoft Allahu subhanahu wa taala. Dhe të jemi të bindur në Allahu subhanahu wa taala. Dhe këtë detyri mos ta harojmë asnjëherë. Ta kultivojmë, pa e cekë shpesh, ta kultivojmë, ta përsërisim çdo. Allahu është e ka këtë emër, e ka këtë cilësi. Allah e ka këtë emër, e ka këtë cilësi. E ka këtë emër, e ka këtë cilësi. Për shkak se këto emra dhe cilësi të Allahut me pas efekt në jetën tonë, në jetën tonë të përditshme. Prej llojeve të adhurimeve është edhe kërkimi mbrojtjes, kërkimi ndihmës prej Allahut subhanahu wa taala. Kërkimi ndihmës prej Allahut subhanahu wa taala, tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, idha sta'anta fasta'in billah. Në qofë se kërkon ndim, kërkon ndim prej Allahu subhanu wa ta'ala. Të tha Allah në Kur'an, Iyake na'budu, wa Iyake nesta'in. Vetëm ty të adhurojmë, dhe vetëm prej te e ndim kërkojmë. Për shka kërkojmë ndim? Në këtë ajet kuranor, shka është qëllimi? Vetëm ty të adhurojmë, dhe vetëm prej te e ndim kërkojmë. Vetëm ty të adhurojmë, adhurim. Pastaj, vetëm prej te e ndim kërkojmë, që kërkimi ndimit, se kjo është adhurim. Qka është ideja e përsëritjes së adhurimit dy herë këtë ajet? Thënë djetarë, spjegimi kësa është, vetëm ty të adhurojmë dhe vetëm prej teje ndim kërkojmë që të në mundësësht të adhurojmë. Se që se Allah nuk në mundësën të adhurojmë, nëse në adhurojmë, Allah në sotë ala. Në kur thëjnë, alhamdulillah, Allah në ka mundësua.
Dhe në kërku ndihmë Allahu që Allahu me na ndihmua dhe me na dhonë vazhdueshmëri. Dhe në vazhdueshmëri me na ndihmua Allahu subhanahu wa taala. Pse? Për shkak se na as më pak e as më shumë prej veprave shëriatike nuk mund me bë, pas me ndihmën e Allahut subhanahu wa taala. Dhe prej llojit adhurimeve është edhe kërkimi i shpëtimit nga ana Allahu subhanahu wa taala, idh tastaghithun rabbakum fastajaba lakum. Për këtë në momentin kur kërkuat shpëtim, mbrojtje nga ana Allahut, ndihmë nga ana Allahut, dhe Allahu ju ndihmoi ju. Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, innahu la yustaghathu bi wa inma yustaghathu billah. Nuk kërkohet shpëtim prej me, kërkohet shpëtim prej Allahut subhanahu wa taala. Prej llojit adhurimeve është edhe thërja kurbanit për Allahun subhanahu wa taala. Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, la'an Allahu man dhabaha li ghayrillah. Allahu e mallkoft atë që thër kurban për dikën tjetër pas Allahut subhanahu wa taala. Dhe kjo thërja kurban ka qenë tradita e arabëve që kanë thër kurban për zotat që kanë adhuru pas Allahut subhanahu wa taala. Tha Allahu në Kur'an, قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. ثواي ما دفرتيت نمازي إم قرباني إم يتا إيما ذا فديك إيما يان برزوتن بوترا لا شريك له أي يتسيل نكا أرتاك أرتاك وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين ما كتا يام أردروار ذون يام i pari prej muslimanëve. Dhe thejra kurbanit dhe të bëhet vetëm për Allahun subhanahu subhanahu teala me kushtet e përmendura nga ana e dietarëve. Dhe për adhurimeve të fundit që ka thënë koçi në këtë libër është an-nadhru lillahi dun ghayrihi. Nadhr, në çështë se e këshirim në fjalor, e kam përkthy betim. Mirpo nadhr do të më thonë ilzamul mukallafi نفسه طاعة غير لازمة تعظيما للمنذور له. نذر دل مثان كور نيريو يا أبليغان ذيتس ني أذورم تتسلن سكا أبليغيم اكتا ابان نشين مذنيمي پر ات تتسلن اشدو كبو كتا أذورم مي أبو أبليغيم ذيتس ني أذورم چسكي أبليغيم مابو për dikan në shenë madhënimi për atë të cilën ti e ban këtë adhurim. Në këtë rast për Allahu subhanahu wa taala. E ban ja obligon vetes një adhurim që Allahu s'ta ka bë obligim me e bë. Këta në shenë madhënimi për Allahun subhanahu në shenë madhënimi për Allahun subhanahu wa taala. E ky lloj adhurimit që nadhër është i dy llojshëm. Lloji i parë është me thon për hir të Allahut kam i fal çka kaç sunet për 24 saat. Allah e se ka po obligim. Po ti shenë madhënimi për Allahun e ban këta. E ka thonë pejgamberi së stem, kush e ka po obligim vetës, kësilë adhurimi, let ta realizoja adhurimin e tina. Let ta realizoja adhurimin e tina. Edhe loj dytë është, kur thot, në qofë se Allahu ma jep këta, unë kam e po këta. Apo të kush nuk ka e vlatë, për shemë, e thot, me më dhonë Allah e vlatë, unë kam i dhonën 10.000 euro sadaka. Këtë lloj të nedhrit dietart e konsiderojnë me kruh. Pse? Thot për shkak se këtë lloj adhurimi nuk e nxjerr vetëm se pikë kopracit. Se kjo është një farë kopracie me Allahun subhanahu wa taala. Si të më japësh apo i për tyje? E si mos jap Allah? Po Allah këtë ka dhënë, ke harruar çfarë ka dhënë këtë ata. E ka ardhur hadith që kjo nuk nxjerr vetëm se pi prej kopracit. Pra, nedhri është me e bo vetëm për Allahun subhanahu wa ta'ala. Arabët në kohën e xhahilitit kanë bo për zotën e tyre. Në qoftë se e arri këtë, për latin kanë me thirë qka që kurban, në kanë me bo këtë vepër, kanë me bo këtë vepër, edhe kështu më radhë. E Allah thënë Kur'an, ju fune bin nedhër, kur i cilëson besimtar dhe lehadron, ata thonë, thotë Allah, dhe ata e realizojnë premtimin. Atë që kanë premtu e realizojnë, pra këtë lojtë të adhurimit. Thot shurutu nedhri dhe prej kushteve të këti adhurimi është e para tjetë adhurim. Adhurim për Allah, mos tjetë për dikantitër pas Allah, subhanu wa ta'ala. Tjetë diçka që robi mundet me e ba. Jo diçka që engarkon vetën diçka që së ne boje. Tjetë diçka që mundet me e ba.
E treta, të jetë diçka që mundet me e bë, është adhurim në diçka që aje posedon. Në diçka që aje posedon, një diçka që se posedon. Mos të jetë, mos të realizohet kjo lloj adhurimi me një vend të cilën është bërë shirk Allahu subhanahu wa taala. Është bërë shirk Allahu subhanahu wa taala, edhe mos të beson ky person se këtë lloj të premtimit apo obligimit që ka bërë vetët, kjo ka ndikim te vepra. Kjo ka ndikim te vepra. Kjo ka ndikim te vepra dhe te realizimi i asaj. Te realizimi i asaj. Por këto janë kushtet për më pranume këlloj adhurime. Pastaj, vion kaptina që flet për shirkun, e në shala këtë kaptin këna me lëmë për jave në arshme, shkurtimisht dibim disa sende që ka pru Hoxha në këtë kaptin për kaptinave fillimi shirkut, qka shirkut fillimi, shirkut të bita Ademit a.s. dhe pastaj, do të ndalemi disa ligjerata pak ma gjan, rrëth kësaj qështje, qështje se shirkut, qështje se tagutit, edhe gjitha çështje që kanë bërë me tagutin, posaçërisht me tagutin bashkëkohor, të cilët shumë njerëz i kanë bërë shirk Allahu subhanahu wa taala, që pasaj kthehemi edhe për sërish vazhdon në libër. Lutem Allahun që Allahu të na jap kuptim të fesë, lutem Allahun që Allahu të na fal mëkatet tona, lutem Allahun që Allahu të na mësh shpirtin duke qenë faqebardh në këtë botë. Subhanakallahumma wa bihamdika, la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.